Përshëndetje dashur miq, mirë se erdhët edhe këtë të diel këtu në Ekozon. Muaji që lan pas na tregoi se inflacioni arriti në nivele historike të ulta, vetëm 0.4%, shumë larg objektivit të Bankës së Shqipërisë, I cili duhet të jetë 3%. E thën ndryshe, ky tregues na ofron një panoramë të qartë të krizës së konsumit që po kalon vendi, krizë e cila duhet thënë ndoshta është më e fortë që pas vitit 97. Por përballë kësaj situate, tregu rrezikon të përballet me një rritje të çmimit të produktit bazë siç është mjeli. Nga muaj mars, Rusia pritet të aplikojë një taks të re për të gjitha eksportet e drithrave. Vendi ynë është tërsisht I varur nga importet e drithrave pra nga Rusia, pasi ajo përmban gati 50% të këtyre importeve. Por si do të ndikojë kjo taks e re në tregun tonë? A do të rriten çmimi I miellit apo jo? Do të flasim për këtë çështje me ekspert të fushës, pra operator të tregut. Nga ana tjetër, në pjesën e tretë do të ndalemi edhe tek rrënimi I financave të njësive vendore për vitin që lan pas. Andiçni. Siç e thash pra, nga data 1 mars, Rusia aplikon një taks të re të shtuar për eksportin e drithrave. Ne jemi tërsisht të varur nga tregu rus, pasi ajo pra mban peshën kryesore të importeve nga ky vend, pra për vendin tonë rreth 44 apo 50% të tregut. Por që nga viti 2020, nisur dhe nga një kërkesë lartë pra që e nxiti pandemia, çmimet e drithrave në treg gjet ndërkombëtare kanë mësuar një rritje. Por si do të ndikojë pikërisht kjo taks e re e shtuar nga data 1 mars në tregun vendas, sa do të afektohet konsumatori? Për të folur më shumë për këtë çështje, un kam në studio zotin Adi Haxhiymeri, që është edhe kryetari I Shoqatës së Prodhuesve të Miellit në vend. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni në Ekozon. Përshëndetje. Zoti Haxhiymeri, shkurtimisht para se të dalin këto taksa ruse, si paraqitet aktualisht sot situata në tregjet ndërkombëtare për sa I përket drithrave? Për sa I përket drithrave në përgjithësi, Situata në gjithë tregjet ndërkombëtare paraqitet me shumë rritje, me një ndryshim drastik do kisha thënë krahasim me një periudhë disa vjeçare që po kalojmë. Është një gjë që është përsëritur rreth 10 vite përpara dhe pikërisht ndoshta mas rreth 10 vitesh po shikojmë një rritje kaq të madhe të çmimeve të drithrave. Nuk është se nuk ka pas luhatje gjatë tyre viteve, gjithmonë ka pas luhatje, po ka qenë luhatje më modeste. Kurse kësa rade, gjërët janë vëshqyshuar më tepër. Kjo, ne jemi munduar të shpjegojmë kudo që kemi pasur mundësi, ka ardhë kryesisht për dy arsye të rëndësishme. E para është faktori klimatik, është efekti Ninja, që ka ndikuar kryesisht në zonën Amerikës Latine, duke bërë të krijojë një thatësirë të jashtëzakonshme në zonën e Argentinës, që është një eksportues, prodhues dhe eksportues I madh I grurit, I misrit, I sojës dhe I shumë drithrave të tjera, me efekt të kundërt në Brazil, duke pasur një lagështirë shumë të madhe dhe përmbytje të jashtëzakonshme, të dyja këto krijuan një deficiencë të madhe në produktin e përgjithshëm të drithrave, veçanërisht të grurit, për edhe të sojës. Gjithashtu në Amerikë ndodhi një fenomen si në Argentinë, duke krijuar një thatësirë të madhe, dhe si vjetë Amerika prodhoi rreth 10 milion tonë më pak grur. Përse I përket faktorit dytë, ky ka të bëj kryesisht me konsumin, jo thjesht për pandemin, që edhe pati problemet e veta, por në konsumin e madhë që po krijohet në përmjet tregut kines. Pra Kina është këthyrë në një nga importuesit më të mëdhej të botës, përse I përket drithrave, gjë e cila nuk ka qenë në të kaluarën. Kina ka rritur jashtëzakonisht shumë konsumin e sojës dhe misrit, artikuj që gjofsi I ka pas në rreth 70 milion, 80 milion ton, import çdo vit tani I ka rreth 120 milion ton, po këshu me sasira shumë në dha ka rritë edhe importimin e grurit, e tjerë. Këto të dy faktorë ndikuan shumë në tregun e drithrave, dhe veçanërisht grurit në rrasje konkretë që përflasim, po edhe të misrit, edhe misrit është rritur jashtëzakonisht shumë, edhe soja është rritur jashtëzakonisht shumë, edhe elbi është rritur. Dhe për këto arsye dhe për politikë të brendshme, Rusia, duke qenë eksportuesi më I madh I botës në këto 10 vitet e fundit, dhe një treg shumë I lakmuar nga gjithë importuesit e grurit sidomos, sepse është vendi ku cilësia më e lartë gjendet me çmimin më të ulët,
kjo parasysh të kostos ullët që ka ai shtet, jo vetëm nivelit të jetesës, por edhe të arsyes që pesticidit I prodhojnë vetë, karburantit I prodhojnë vetë, thash, nivelli I jetesës është më I ullët se në Francë, Gjermania, Austri, ose në Kanada, për deshe. Kështu që të gjitha këto bëjnë që Rusia të jetë e lakmuar nga gjithë tregjet ndërkombëtare. Të gjithë blejnë në Rusi, absolutisht, nga Azia deri në Europë, të gjithë shtetet blejnë, gjithë Afrika Veriore, gjithë Lindja Mesme blejnë në Rusi. Turqia blejnë shumë në Rusi, është një nga importuesit e rëndësishëm të grurit nga Rusia. Kësaj po dështojnë ndoshta edhe tenderat e fundit që kanë ndodhur në këto dy muaj. Kryesisht nga Algjeria, Jemeni dhe gjithë zona e Afrikës Veriore që thamë, bën që çmimi I drithit të tronditet jashtëzakonisht shumë. Dhe për t'i dalë përpara një rritje të çmimit të tregut brendshëm, Rusia vendosi taksë. Që ta sqarojmë njërë për publikun. 25 euro e saj ka nisur të aplikohet që në datën 15 shkurt, apo jo? Ndërsa në datën 1 mars, kjo 25 shështohet me arrin në 50 euro. Tani të dalim ke tregu yn, ajo që ne intereson më shumë. Ne shojmë edhe në fakt grafikisht, ne importojmë gati 366.000 ton litra në vit. Qfar impakti mund të ketë një taks 50 euro është tuar për tonë, zotja Haxhiymeri? Sigurisht, do ku njësëm dhe nga shpimi që ka drithi, pra është një artikull që në bazë ka një shpim relativisht ullët, nuk është artikull me shpim të lartë. Sigurisht, një ngritje tjilë e shpimit ka ndjehet goxha. Unë do doja të filloja pak më përpara këtë gjë, të themi në qovë se bëjmë një analizë që nga shtatori diri sot, ne gjaj kemi pasur disa rritje. Dhe kjo duke u nisur thjesht nga zhdoganimet që kanë ndodhur në doganën shqiptare, për themi në portin e Durrësit. Për shembull, në qoftë se gruri në shtator zhdoganohej me çmimin 220-225 dollar toni, në nëndor u zhdoganua tashmë me 285 dollar toni, dhe sot që po flasim bashk, janë disa anije në portin e Durrësit, që po zhdoganohen me 305-310 dollar toni. Pra, deri në sot kemi një rritje rrethi 100 dolar për tonë, që është 25%. Sajtani, po të shtojmë edhe 60 dolar për tonë, që do të hynë me datë një mars, pra 50 euro që do të vendosë Rusia, kjo shkon rrët 370 dolar për tonë. 370 dolar për tonë, I thonë që lënda partë rritet rrët 70-75%. Dhe një rritet 70-75% është e pa mundur të përbalohet normalisht, po themi. Dedurimisht do ketë efektet e vetën trengë, nuk diskutohet. Shku që në lidhe me këtë gjë, ne nuk kemi shumë për të bërë. Dhe më thënë, sigurisht konkurenca, mënyrë e organizimit të çdo biznesi do të mundohet që të absorboj, po themi, një pjesë të kësaj rritje. Sa mund të reflektohet të zëtje që mirë rritja tek mjeli kërësisht? Por, kjo që mund të ndodhe nuk mund tjetë e tilë që të, jo të eliminoj këtë rritje, për edhe ta ulin djeshëm. Pra rritje do jetë, nuk diskutohet. Sigurisht që kjo rritje do të reflektojë në gjithë artikujt, sepse drithi është bazë jo vetëm për bukën, për cilën unë do kësha thënë që ndoshta dhe ka ardhë momenti që të rritje çmimi, sepse është një artikull krahasim me gjithë vendet e botës që vazhdon të jetë më lirë se kudo, ndërkohë që... Po jo sot që jemi në një krizë. Dakor, nuk është puna sot, kjo varet nga njerëzit, nuk varet nga dëshira e biznesit, se do ta ngrejmë sot e do ta ulim sot, ajo varet nga tregu. Për shembull, unë nuk marë përsipër për të them që do rritet çmimi I bukës. Por, automatikisht, mjeli për shembull zë rreth 70% të kostos të bukës. Kështu që në një artikull, kur lënda parë zë rreth 70%, automatikisht, unë mendoj që do ndjehet. Nuk e di do rritet as do rritet, kjo varet nga absorbimi që do I bëj kjo pjesë e industrisë dhe prodhimit kësaj situate. Por tek mjeli gja ka filluar të reflektohet me shifrat vogla, të më të rritja shumë e vogën. 15 lek për kile? Momentalisht është rreth 3 lek për kilogram, mund shkoj dhe 4, sepse për prapë shumë pak në krasim me 100 dolar për tonë që është rritur derin sot gruri, është shumë poshtë.
Pra do të ketë patjetër një rritje tjetër. Sot Haxhiymeri, si funksiononi ju me rezervat për sa I përket? Sa muaj rezerva mund të keni? Pikërisht, kjo është arsye që rritja e çmimit grurit nuk u reflektua direkt në rritjen e çmimit mjadit. Pra u absorbua gjithë të muaj. Pra, po ta marrësh nga tetori, kur ishte rritja e parë, me rreth 60 dollarë për tonë. Pra nga shtatori deri në fund tetorit, fillim nëntorit, kur erdhën anijet e para me rreth 60 dollarë për tonë plus, pra nga 225 në 285, nuk ndodhi asgjë thyse. U rrit vetëm me 1 lek, 2 lek, as 2 lek mjalli. Kjo për arsye se ishin rezerva me çmime më të ulta që ishin marrë që përpara. Sigurisht rezervat filluan të mbarojnë, dhe momentalisht nuk kam nga ato rezerva, sepse askush nuk mban 5 muaj rezervë. Edhe sigurt kishte mbajtur 5 muaj rezervë nga shtatori deri tani do kishte mbaruar. Pra momentalisht fabrikat kanë import me shpim shumë lartë, I cili pritet të rritet dhe më tutje. Rezervat maksimale janë 2-3 mujore, edhe 3 mujore nuk do thuje që janë, sepse aq është mundësia, kapaciteti dhe shumë arsye tjera. Me që thëtë, zotë Haxhiymeri, a ka vënd për të zëvëndësuar pikërisht importet nga Rusia me shtetë tjetër? Sigurisht që ka, unë e kam thënë, nuk shkojmë në Rusi, sepse jemi të duruar shkojmë në Rusi. Dhe ta mirë kuptojmë këtë gjë, emri Rusi për lakohet në këtë drejtim si një gjë që të themi ka të bëjmë I kategorit ullet të malit. A vetëmi arsye që shkojmë në Rusi është raportit cilësi çmim, që është më I miri se kudo, dhe shpjegova sepse kostot në Rusi janë më të ulta për të njëjtë lloj cilësie, bile për cilësi më të lartë. Por shumë, po shkosh sot në Francë, edhe cilësi më të ulët se Rusia e ke më shtrenjtë se Rusia. Po shkosh në Gjermani ta marrësh, e ke edhe më shtrenjtë se Rusia. Në Austri po, se mos flasim për Amerikë e Kanada që janë shumë larg, që kostot janë absurde. Kështu që Rusia është një vend që mban, të thash, është eksportuesi më I madh në botë, edhe Europa eksporton në Rusi. Vetë shtetet e Europës importojnë nga Rusia. Importojnë nga Rusia, po sigurisht importojnë sasira të limituara, sepse Europa I vendos limite mallit të ardhur nga Rusia, se ka probleme të ardhur brendshëm, ka tregun asaj brendshëm. Po Serbia që është partneri ynë I dytë pas Rusisë për këtë produkt? Pjesa dytë pastaj, kur mund diskutojmë për punë e grurit, mbetet Rumania, Bulgaria, Serbia, që e kemi afër. Po këtu kemi të bëjmë një cilësi tjetër gruri. Pra, në këtë rast mund kemi një të themi shpim pak më të ulët, se ato e ndjekin shpimin dhe ato, se gruri është artikull bursë, nuk e shet njëri se pas qepit. Për shumë, momentalisht dhe në Serbi që thoni ju, gruri është rritur mbi 20 euro, në krahasim me sa ishte për tonë, për sa ishte, sot është mbi 20 euro. Pra dhe ato e shokjerojnë pak më por se sa gruri rusë, se s'ka natë cilësi, por e shokjerojnë në rritjen e grurit. Sigurisht të vënde nuk është që nuk prodhojnë grura shumë të mirë. Por grurat e mirë gjithmonë kanë shpimet larta, përshë nuk më thush që Bulgaria ose Rumania, po deshe dhe Serbia, nuk prodhojnë sasira të limituara të grurit mirë, të incilësiet mirë. Mirë, po e shumë e kërkuar, qoftë për nevojët e brëndshme, qoftë edhe për mëtutje, dhe pastaj e fillon barazohet me shpimet e Rusisë, dhe në këto kushte njerëzit preferojnë, ose kompanit preferojnë më mirë të amarin nga Rusia, sepse, kuptohet, Rusia nuk është shetë direkt Rusia. Rusia është tashmë, gruri që është Rusia, po flasë për gruri, është I blerë nga kompanit nërgomtare, pra blerë që në fushë, që në korje, që para korjeve, dhe ti nuk e blenë direkt në fshatarin rusë, nuk ndodhë kjo. Ti mund të blerë ose nga kompanit të stërmë dha gjigande ruse, ose nga një nga 7-8 kompanit e mdhaja në botë që merë me grurin. Pra, këto kosto që ju po thoni dhe po përmblidhni tani duken si të pashmangshme, por çfarë mund të bëhet për t'i amortizuar ato, zotë Haxhiymeri, si pas jush? Sigurisht që mundësi ka dhe s'ka. Momentalisht do t'jetë shumë e vështirë, se kohë nuk ka, investimet janë bërë, importi me çmim shumë lartë gjatë shkryer, si zgjidhin shtetet e tjera këto gjëra, do themi, ta nisin kështu. Shtetet e tjera që nuk kanë mundësi të prodhojnë grur, dhe këtu bëhet fjalë për 90% shteteve të botës, jo të gjitha, po flasin për shtetet të themi të zhvilluar ose në zhvillim, funksionon me mjet rezervave shtetërore. Pra çdo shtet mban rezervë shtetërore, 3 muaj, 4 muaj, 5 muaj. Dhe rezerva shtetërore përdoret o në rast fatkeqësisht,
siç ndodhet pandemia tek ne. Për shembull, përveç lëvizjes njerëzve mund të bëkohet edhe lëvizje e madhrave. Nuk dihet si ishte situata. Mund të krijohej një situatë që nuk do kishte as lëvizje e madhrash. Në atë rast do ishte një super problem për Shqipërinë. Sepse nuk ka rezerva shtetërore. Ka kohë që s'ka rezerva shtetërore. Iku kjo opsion. Iku opsioni. Shtetet e tjera sot, për shembull, nuk kanë lëvizje në çmimin e miellit dhe të bukës po doni, ose të artikujve të tjerë, sepse furnizojnë industrinë e tyre nëpërmjet rezervave shtetërore, me çmimin që ka qenë. Ky është roli i rezervave shtetërore. Nëse kemi këto shtete si ne, edhe ne do t'i ballafaqohen tregut. E vetmja mundësi që unë kam thënë disa herë ka qenë diferencimi të VSH-s. Pra, së paku të VSH-a për lëndët e para. Së paku të VSH-a për lëndët e para, por prap tashmë 60% e punës është bërë, sepse kompanitë që janë këtu kanë filluar të blejnë dhe kanë vlerë sasia jo të vogla për t'i dalë përpara situatës, se nuk dihet se deri ku do shkojë. Pra, çfarë si do sillet tregu? Mund të jetë më tepër se kaq se themi. Mund të ngelet edhe këtu, nuk e dim. Pra, një pjesë e madhe e investimit është bërë. Por së paku për të ardhmen, ne kemi shumë vite që themi, duhet patjetër të ketë diferencim për disa nga artikujt e shportës. Pra, po e rrudhim kërkesën në minimum. Por dhe këtë mos ta bëjnë direkt për produktet e shportës. Por kryesisht për produktet e shportës që prodhohen në Shqipëri. Dhe në këtë rast kemi të bëjmë vetëm me lëndën e parë të tyre. E kuptoj. Edhe diçka zotia Haxhiymeri, keni vënë në dieni ose keni patur takime apo keni pasur në konsultime aktor të qeverisë, ministrisë kryesisë konkretisht? Shteti është totalisht në dieni të kësaj. Po. Më ka rënë dorë dhe një material i ministrisë jashtëm për këtë punë që lajmëron që një muaj e ca përpara për këtë histori. Kjo është kronikë një vdekje të paralajmëruar. Domethënë Rusia ka shumë kohë që lajmëron për këtë punë, ka mbi 2 muaj. Po. Ka qenë fund vitit të kaluar që unë do vetë taks me 15 shkurt, unë do vetë taks me 15 shkurt. Ajo që ndodhi është që u bën 2 taksa, domethënë nëse pritej vetëm 25 euro, pra rreth 30 dollar për ton, që u bë me datë 15 shkurt, tani me një maras ka edhe 50 euro tjera, një edhe 60 euro tjera. Prandaj kompanit, sa do shtrejnët, u detyruan të blenë në maksimumin e tyre se nuk e dinte se ç'ndodhte në të ardhmen. Sot për sot ndodhemi në një bazë totalisht ndryshe, pra jemi larg bazës së shtatorit, larg bazës së nëndorit, jemi në bazën e çmimit të shkurtit. Dhe kam vlerë sa kam vlerë, sigurisht nuk ka asnjëri mundësi që të rezistojë deri në kohën e ardhshme, pra detyrimisht do blen edhe me atë që do ndodhin në mars. Pa do ta blen në mars, do ta blen prill, ajo varet nga rezervat që kanë kompanitë. Po edhe një herë tjetër do blen, nuk diskutohet ose edhe dy herë tjera. Megjithatë pranvera le të themi mars prilli mbetet për të parë se si do të reflektoj tregun. Që tani do ketë, që tani duhet ketë. Unë nuk them se duhet të ketë ose do ketë patjetër. Kjo është një gjë që i mbelet totalisht tregut, konkurrencës edhe aftësive të çdo kompanie, po themi. Megjithatë teoria është e qartë, çdo kosto përcillet. Logjikisht nuk ka se si mos ndodhet. Zotia Haxhiymeri, të falenderoj që ishte sot me mua në Ekozon. Faleminderit dhe ju. Dëruar teleshikues, kemi përfunduar këtu këtë pjesë të parë. Do të vijmë të flasim për të njëjtën temë edhe në pjesën e dytë, vetëm pas pak. Mirë, ne do të mbetemi sërish edhe në të njëjtën temë, edhe në këtë pjesë të dytë të emisionit, për të parë mundësitë se cilat mund të jenë rrugët e tjera alternative për të shmangur pikërisht ato kosto të rritura pra nga vendimi i qeverisë ruse. Do të kem tani në një lidhje Skype ish ministrin e bujqësisë, aktualisht shef kabineti pranë zyrës së presidentit, zotin Edmond Panariti. Zoti Panariti, faleminderit që jeni në këtë lidhje direkte. Mirëdita dhe faleminderit ju për ftesën. Zoti Panariti, ju jeni në dieni, besoj, të këtij vendimi nga pala ruse. Si mendoni, sa do të afektojë tregun një masë e tillë, pra një taksë e tillë? Jam në dieni dhe nuk jam i surprizuar, sepse këto priten, sidomos në këto konjunkturë të disfavorshme të lidhura me pandeminë, por edhe me konjunkturat të tjera që kanë bërë me bursat edhe me tregjet financiare. Por ajo që dëshiroj të theksoj është një fakt që pavarësisht se Shqipëria nuk ka asnjë lloj avantazhi konkurues dhe krahasues në dritrat në përgjithësi, dhe këto dihen se kjo lidhet me sipërfaqet e kufizuara të tokës që kemi ne dhe kostet e larta të prodhimit të dritrave, që do të thotë që kemi më të levetishme të importosh dritrat, veçanërisht grurin për bukë,
ajo që duhet të mbahet mirë parasysh dhe që unë e kam theksuar edhe në kohën kur kam pasur nderin të jem drejtues i atij dikasteri, është që gruri duhet konsideruar si një kulturë strategjike. Kulturë strategjike që e duhet ta detyroj qeverinë, shtetin, që të mbështesë në mënyrë të qëndrueshme një sipërfaqe të caktuar të tokave bujësore me drithra, pavarësisht nga fakti që, siç e thash, ne nuk kemi gjasa që t'i mbulojmë 100% nevojat tona me drithra, por duhet përpiqemi, sidomos në këto kohë vështira dhe blokade të tregjeve, e cila nuk dihet se sa do të vazhdojë, dhe unë mendoj që kjo nuk lidhet vetëm me pandeminë, por do të lidhet në të ardhmen edhe me ndryshimet klimatike, të cilët janë një kërcënim i vazhdueshëm i planetit, dhe që do ta vërë në një sfidë të madhe prodhimin bujësor global. Prandaj duhet që të orientojmë edhe një herë politikat e mbështetjes dhe të zhvillimit bujësisë në raport me këto situata, të cilët i kemi aktualisht pranishme, që është pandemia, e cila nuk dihet se sa do zgjat, që ka bllokuar transportin, ka bllokuar tregjet, natyrisht ka nxitur edhe spekulime, sepse dikush do të përfitojë nga kjo histori. Por ai që penalizohet është konsumatori. Pra çfarë dua të them me këtë? Unë them që Shqipëria me çdo kush duhet të mbajë minimalisht 60% të kërcimit nevojave të saj me dritrat e bukës. Pra duhet të orientohemi edhe ndaj një kulturë të cilën për hir të vërtetë patëm harruar, sepse niseshim vetëm nga përcaktimet e kërkesë ofertës. Pra nga analizat që kemi bërë ne në mënyrë të vazhdueshme në bujësinë shqiptare, rezultonte që ne nuk kishim avantazhe konkurruese për grurin. Por këtë e ka pasditur, se nuk dua t'i referohem atij sistemi mizor, këtë e ka pasditur edhe komunizmi. Ju kujtohet ajo zgjidhja, ajo shprehje proverbiale kur Hrushovi bëri një vizitë në vendin tonë dhe i tha atëherë ish diktatorit që shikota mos mbillni asnjë kokër grur, tha, sepse aq grur sa të duan ty për të ushqyer popullin tënd, ne na e han mit në brahambare. Dhe sigurisht kjo nuk u pranua atëherë. Dhe tashi që po shikojmë mbas dekadash të tëra, shikojmë që vërtet gruri me të drejtë konsiderohet një kulturë strategjike, sepse nuk mund ta lësh këtë pjesë të një konjunkture të tregut, siç është tashi që konjunktura është e papavarshme dhe mund të rëndohet akoma më shumë, por ti duhet të bësh ç'është e mundur që të garantosh, natyrisht brenda kufive të logjikshmës dhe duke mos penalizuar kultura të tjera, por duhet në mënyrë persistente të angazhosh një sipërfaqe të caktuar dhe ta subvencionosh. Zoti Panariti, a ka ndonjë vend tjetër që mund ta zëvendësoj apo amortizoj sadopak importet më të lira krahasuar me Rusinë, flas nga kjo taksë që do vendoset? Për këtë ne kemi ta shoqëruar diplomaci ekonomike, se diplomacia shqiptare nuk është thjesht një diplomaci e sallonave. Unë kam qenë ministër jashtëm, por prioriteti i diplomacisë shqiptare duhet të jetë pikërisht për të përballuar natyrisht me instrumente diplomatike këto sfida që kalon në vendin. Ne nuk kemi nevojë për ceremonira, për parada sallonash, po duam që edhe nëpërmjet diplomacisë të ndihmojmë të kapërcejmë këtë situatë të vështirë. Prandaj diplomacia ekonomike, ata shet tregtar aty ku ekzistojnë dhe aty ku nuk ekzistojnë direkt ambasadorët, duhet lidhen me prodhuesit e mëdhej. E kam fjalën për Kanadën, e kam fjalën për Shtetet Bashkuara të Amerikës, e kam fjalën për vende të tjera siç është Ukraina e tjerë, të cilët në këtë mes duhet investiguar nëse ata kanë oferta më të favorshme dhe më të qëndrueshme për furnizim. Pra duhen kombinuar të dyja, në radhë parë oferta, sepse ne edhe sikur ta ndryshojmë, të përpiqemi ta ndryshojmë mënyrën rrënjësore politikën tonë në mbështetje të dritrave, kurseci ne nuk mund t'i plotësojmë nevojat. Asnjëherë s'i ka plotësuar nevojat Shqipëria me dritra. Dhe atëherë kur ka pasur një regjim të centralizuar që impononte këtë. Por ne duhet të bëjmë çështë mundur që të garantojmë një stok prodhimi vendas
pikërisht për këto kohë vështira dhe ta balancojmë në mënyrë të zgjuar edhe me ofertën që vjen nga trejnë ndërkombëtar, në mënyrë që kur Rusia, siç është rasti aktual, rrit me 50 dollar taksën, nutrin dhe çmimet, të kemi alternativa të tjera të gatshme, po mos kapemi kështu në mënyrë papritshme dhe të vendosemi në përpara asaj që quhet fakti kryer, edhe mos jemi në gjendje, jemi pasaj të detyruar që të reflektojmë këtë në importet e detyruara, duke reflektuar kjo edhe në çmimin fundor të miellit. Pikërisht, çfarë duhet të bëjë, le të themi konkretisht, qeveria për të shmangur këtë përcjelljen e kësaj kostoje deri te konsumatori fundor. Flas çfarë duhet bëj si një mas të shpejtë, sepse të mendosh për një strategji se si mund të zgjerosh hapësirat për të mbjellur sa më shumë dritra, ajo është një fazë që kërkon shumë kohë, po si një mas të parë. Natyrisht ne e përqendruam bisedën bashkë tek tregjet ndërkombëtare dhe tek riorientimi i politikave të mbështetjes bujqësore, po këto duan kohë, ju e thatë me drejtë. Ndërkohë instrumenti më i shpejtë është instrumenti fiskal. Pra, taksa e tatime, ti produkti shumë kritik dhe sensibër për popullatën, e cila e ka bukën e përditshme e ushqimin kryesor bazë, ende sot, duhet që ta lirosh nga bara e tatimeve dhe taksat, nga taksat për ambalajin, nga kufizimet e tjera, të gjitha. Këtë mund të bëjë qeveria shumë shpejt. Në imbe dhe qeveria, nisur nga kjo emergjensë, nisur nga kriza e pandemisë, nisur nga kriza e rënies së tardhë, duhet që këto që janë ushqimi i përditshëm të lehtësohen nga bara fiskale. Këtë qeveria e bën, e ka në dorë, mund ta bëjë në mënyrë të shpejtë. Në mënyrë që pikërisht kjo të reflektohet tek ajo që thatë pak më parë, tek çmimi fundor i bukës përditshme që flamë sot. Dhe që është pjesë e pandarshme e turizmit shqiptar. Po, zoti Panariti, a mendon se skema e naftës pa taksa që pritet të filloj të zbatohet këti viti, mund të japë një impuls më shumë pikërisht për atë që ju thatë pak më parë për zgjerimin hapësirave dhe përpunimin e tokës? Në këtë histori ne jemi në atë që thatë ju pak më parë do të, ne jemi me do të. Më thonë, deri në këtë mes, fermeri, ju mund shkoni të shikoni, e merë taksën me çmimin e tregut, me çmimin e pakicës dhe çmimi i naftës në Shqipëri, ju e dini që ende sot vazhdon të jetë ngarkuar me taksë qarkullimi, me taksë karboni, me aksiz dhe e qonë çmimin e stratosferë. Pra ndaj, prodhimet shqiptare janë në pamundësi konkurimi. Kjo me do të, ne kemi ndërmën dhe do shpëndajmë, plus që është një skemë për mua e pa qartë, jo funksionale, për arsye sepse ti nuk mund të merresh me naftën direkt, sepse kjo është një nismë antitreg. Unë kam dhënë propozimin tim, ti jemi para ndorë, s'ka nevojë të japësh naftë të lirë, dhe të fillosh që do të theqë aksizën, do të theqë taksën e qarkullimit, që dhe ato janë absurditete. Shqipëria është i vetmi vend në Evropë që e ngarkon me taksë qarkullimit, ndërkohë që qytetarët paguajnë taksë vjetore të qarkullimit të automjeteve, dhe dyta ti ngarkon traktorin, ngarkon serën me taksë qarkullimit. Po ku që qarkullon traktore, zotëri? Traktore të rinë në mes të parcelës. Ku të qarkullon të sera? Sera është ngulur atje dhe mbillet me domate, me trangu, me speca, dhe nuk qarkullon sera. Pra ti në mënyrë abuzive e ngarkon atë me një taksë që nuk ka asë logikë. Por, në këtë mes, rruga më e drejtë për drejtë është direkt para në dorë fermerit. Më thënë, ti mati si përfaqën e kultivuar, mati si përfaqën e serave, dhe mi këtë bazë aplikon subvencionin direkt me para në dorë. Në do të ndimosh. Po të fillosh me këto historie, me këto gjirat nga truara, këto nuk kanë funksionuar, dhe është rezultat. Ka qënë tashmë e vërdetuar, që kanë qënë totalisht skemat të dështuara. E vetëm e gjë që kemi përë ne, vajmon të tërë, unë kam qënë vidi parë ministrë të fiskis, që ne e kemi aplikuar subvencionin e naftës, nuk morëm ne me naftën, jo nafta në gjyrë, nafta për gjyrë, jo nafta të hiqë ka që të tashesh të marsh këtë distributori. Po fute në të loj kurthi, kjo punë shkon drejt abuzivizmi. Pra ti shkosh e fermeri dhe thuaj, ta shikoj që kësi përfaqë që ke kultivuar, sa ke diskuar, sa ke frezuar, sa ke pluguar me traktorin tonë, ta masë dhe mi këtë bazë, logariti subvencionit direkt mi bazën një koeficienti fiksë. Kjo është mënyra, nëse e gjithëson vullnetit dhe dëshira, dërshet më mirë mos e hapë të, sepse pas taj shetë e jemi të mirë, mendojmë që të jeshtë në kuadrën e shashkave elektorale,
Edhe fakti që kjo nisën bëhet vetëm 6 muaj përpara përfundimit mandatit të qeverisës, në fakt është një shash e mithi elektoral. Mirë, zoti Panariti, faleminderit për këtë lidhje me Skype, edhe me datë 25 mbyllen aplikimet për skemën e naftës para pa taksa dhe mbetet për të parë se si do të aplikohet më tej ajo. Faleminderit. Faleminderit ju. Nderuar teleshikues, kemi përfunduar këtu këtë pjesë të dytë. Ne në pjesën e tretë do të ndryshojmë tërësisht temë dhe do të flasim për bashkitë. Vetëm pas pak. Jemi në pjesën e tretë dhe do të ndryshojmë tërësisht temë, do të flasim për situatën financiare të njësive vendore, referuar të dhënave, ky vit, pra vitin që lanë pas, pra vitin 2020, pritet të certifikohet patjetër me një bilanc negativ, pasi të ardhurat kanë pësuar një rënje me gati 12%, ndërkohë ne shohim edhe në tabelë edhe grafikisht. Janë disa bashki të cilat kanë pësuar rënjen më të fortë të ardhurave, pasi ato kanë kaluar nga një fatkeqësi në tjetrën. Do të flasim për bilancin negativ të ardhurave të 61 bashkive dhe unë kam në studio zotin Agron Haxhimali që është kryetari i Shoqatës së Bashkive të Shqipërisë. Përshëndetje dhe faleminderit. Faleminderit juve. Zoti Haxhimali, ne kemi të dhënat referuar vetëm si 9 mujor, pasi 12 mujori ende nuk është certifikuar plotësisht. Si e prisni mbylljen e 2020-s ju? Cilat janë pritshmëritë? Sa e fortë do të jetë rënja? Të dhënat të përgjindje që ju referoni janë nga financa vendore pika.l të përgatitura nga Kooplani, përmendë shifrën 12% në vlerë totale 2.4 miliard lekë. Është një shifrë që i dedikohet si qëtë fatkeqësi pas fatkeqësive edhe performancës dhe mbylljes së bizneseve. Qëfar parashikoj në mbyllje të këti viti, nuk mendoj që periudha nga shtator të torë, tre mujori i fundit i viti, do sjellin ndonjë risi, pasi pasojat, shkaku, problematikat janë sërish të mbartura dhe nuk mendoj që do kemi në balancim dhe në përmirësim situatës. Jo, vetëm thjesht mund të kemi në thellim të... Por le të themi për qenë optimist, shifrat do t'i shikojmë nga fundi marsit, por nuk mendoj që kemi... përmirësim të kësaj, apo te i kalim, besoj që mund të mbetemi po në këto shifra me në përmirësim të ullët. Nga të dhëna që ju keni, të gjitha taksat dhe tarifat vendore kam pësuar rënje? Po të thuash se i gjithë paketa e taksave dhe tarifave vendore ka pësuar një ullje në përqindje të konsiderueshme. Nëse i marim bashki për bashki grupet e taksave, sigurisht shkala e ulljes është e ndryshme, por më e shumta janë tek bashki, rreth 90 bashki e prekur nga tërmeti. Ato kanë filluar me lezhën me minus 61.3% dhe vazhdo pastaj me bashkinë e Tiranës që e ka më të moderuar, i ka ulljet e të ardhurave në masën 6.1%. Por, kemi edhe disa lajme të mira që mund t'ju a them nëse dëshironi. Po, për shembull, kemi në bashkinë, për shembull, bashkia Rrogozhin është një bashki me shumë probleme financiare, por ka shënuar një farë rritjet nga të ardhurat e veta në masën 9.6%. Kemi bashkinë e Thirit që ka shënuar një rritjet të ardhurat nga toka bujqësore. Kjo mund t'a lidhë dhe me faktin që periuda e pandemis nuk e impaktoj, nuk kryoj probleme për sektorin e bujqësis dhe këtu si duket është ndjerë komod taksa pagusi dhe ka paguar. Sigurisht, taksa ndikimit në infrastruktur ka shënuar probleme gjithkund, edhe në Tiran, se Tirana përfaqëson pjesën më të madhe të tarën nga taksat e ndërtimit, por Vlora ka shënuar rritje vetëm nga bashki. Këto janë paka shumë ca gjëra pozitive që mund të kemi. Pjesa tjetër për jetë zvërtetës, nuk ose ka lajme të mirë, nuk tregoj që kemi një buxhet të shëndetshëm, kemi një buxhet që sigurohet që ndrushmëri financiare në përbashki. Kush kanë qenë ato 2 apo 3 taksa që kanë bajtur peshën edhe gjatë 2020-s, po themi? Kanë qenë taksa që i përkasin biznesit apo qytetarët? Atëherë, grupet taksa paguese kryesore janë biznesi edhe qytetarët. Llojet e taksave kryesore që mbajnë barë, që sigurojnë volumin më të madh të ardha në bashki, janë sigurisht taksa e ndikimit në infrastruktur, ndërtimeve të reja, që është pjesë shumë e madhe, voluminoze, siguron të ardhëra shumë të mira për bashki, duke fillu nga bashkia Tiranë që është kampione, vazhdojmë me bashkitë Durrës, Vlorë, Thirrë, Elbasan, kryesisht bashkitë mdhaja, por Tirana kalon 50% e të ardhërave totale nga kjo
53% i siguron Bashkia Tiranë. Sigurisht edhe taksa e banesës apo taksa e ndërtesës që tashmë trajtohet pa ka 2 vjet me taksim bazuar në vlerë, sigurisht edhe kjo taks përbën një pjesë shumë të rëndësishme të të ardhurave të veta, që edhe pse ka pasur një ulje, sërisht mbetet taksa që siguron shumë të ardhura për bashkitë. Edhe kjo taks mbetet e fort në bashkinë Tiranë dhe në bashkitë kryesisht shumë të mdhaja dhe të populluara. Okej, zoti Agron, si pas të dhënave që ju keni, si është ky raporti mes të ardhurave dhe shpenzimeve? Të paktën referuar në të mujorit, të? Raporti mes të ardhurave dhe shpenzimeve në fakt nuk është një raport shumë i mirë. Unë kam këtu një grafik përgatitur nga raporti nga Koplan, e cila e tregon qartë që në 100 lekë të shpenzuara, i referuar gjithmonë në të mujorit, 82.5 lek shkojnë për shpenzime korrente dhe 17.5 lek shkojnë për investime. Ky është disbalanca që e madhe. Po, disbalanca është e madhe, nuk ka ekuilibër, nuk është i shëndetshëm fare për një organizat, për një institucion, për shtetin, për bashkinë. Pra, raporte të tilla ku paratë shkojnë më shumë për gjëra që nuk duken, nuk është mirë, pasi qytetarët kanë votuar edhe kanë mbajtur institucione me taksat e tyre për investime dhe jo për shpenzime korrente. E vetëmja justifikim që është këtu lidhet edhe nga informacionet që kam unë nga burimet teknike në përbashki, është fakti që gjatë karantinimit bashkitë bën shumë shpenzime korrente për shpërndarjen e ndihmave ekonomike në për familjet e varfra, apo investuan shumë në për shpenzuan shumë për pastrimin. Pra, këtë disbalans po thoni u thellua dhe më tej në 2020-ën, sepse sigurisht nuk ka qenë, për hir të vërtetës nuk ka qenë e tillë vitet e tjera. Pra, ja dedikoj pandemisë këtë gjë. Por në çfarë do lloj rrethanash, raporti duhet të ndryshohet se s'bën. Nuk është raporti drejt, ky për një qeverisje të zgjuar, për një qeverisje të fort, për modele si qeverisje sot, ky është raport krejt i keq. Zoti Haxhimali, ne kemi folur edhe më herët këtu për sa i përket bashkive dhe detyrimeve të prapambetura që ato kanë. Deri në 6 muajt e parë të vitit që lan pas, rritja e ky tregues pësoi rritje në fakt. Nuk e di, keni ju ndonjë të dhënë më të fundit dhe si paraqitet situata me këtë tregues? Dhëna më e fundit është e tillë, është aktualisht ne kemi 8.7 miliardë lekë, ka pas një rritje sigurisht, pjesë bashkive vazhdojnë të mbajnë borxhin, por ka pas edhe disa bashki që kanë performuar mirë duke shlyer një pjesë borxhit tyre, dhe këtu kemi rastin Vlora sërish, kemi Durrësin, kemi Lezhën, kemi Kuksin, kemi Urën Vajgurore, që kanë bërë një progres në shlyerjen e detyrimeve, ndërsa bashkitë të tjera vazhdojnë të mbetën në probleme, dhe borxhi 8.7 miliardë lek i kushton në total rreth 25 era apo 32.000 lek të vjetra çdo qytetari shqiptar. Pra, për ta përmbledhur, çdo qytetar shqiptar sot, nëse marrim censusin e 2011-s, 2.8 milion shqiptar, nëse i detyrohemi sot gati 32.000 lek të vjetra. Vetëm nga borxhi njësive vendore. Vetëm nga borxhi njësive të qeverisjes vendore. E kuptoj. Për të rikthyer pak edhe tek çështja që unë e thash edhe në fillim të kësaj pjesës së tretë, disa bashki në fakt pasua nga një fatkeqësi në tjetrën. Nuk mjaftoi tërmeti, nuk mjaftoi pandemia, nuk mjaftuan së fundmi edhe përmbytjet. Si pareqitet, po themi, situata pikërisht në këto bashki dhe sa u gjendë apo sa të përgatitur janë këto emergjenca tona civile? Me shumë faleminderit për këtë pyetje në fakt, sepse agenda ditës e medias duhet të vazhdojë dhe ca kohë për çështjen e përmbytjeve. Ne nuk kemi të përgatitur nga ana institucionale, nga ana organizative, nga ana kulturore, nga ana financiare për të përballuar situata të tilla. Ka shumë paqartësi dhe kuadri ligjor, ka mungesë të theksuar të kapaciteteve në përbashki dhe në për institucionet qeveritare dhe në agjensinë e menaxhimit të emergjencave civile, ka mungesë të theksuara të mjeteve dhe të kapaciteteve në bashki për të përballuar ngjarje të tilla, por
ajo që është më thelpsorja është që Shqipëria në politikën e saj, pra nuk e bën agent publike, faktin që ne jemi një ndër vendet në rajon me imunitetin më të ulët, kemi rrezikshmëri të lartë, por e keqja më e madhe është që ne nuk investojmë në masa parandaluese, sa kohë nuk marim masa në kohë të mirë për të hapur për të punuar me sistemet e kullimit, të dranazhimit, me argjinaturat, me shtretrit e lumeve, ne do t'i kemi këto probleme. Dhe të mendosh që këto përmbytje t'i kemi thuajse të përvitshme? Të përmbytje thuajse të përvitshme, por thash, përsa ko nuk punohet që nga bashkia deri te qeveria me agent plot që ta zgjidhin një herë mirë këto problem, ne do t'i kemi të përvitshme. Dëmi është jashtë zakonisht i madh, nuk duhet harohet që qeveria shqiptare i detyrohet të kompensoj për vitin e kaluar 1.1 miliard lekë të dëmtuarve nga përmbytjet, nga dëmet e shkaktuara nga rreziqet në Shqipëri. Pra, tashti 1.1 miliard lekë janë të prapambetur. Imagjino se çfarë ndodh tashi me Shkodrën. Shkodra nga vlerësimet paraprake kërkon rreth i duhet për të kompensuar dëmet përmbytjen 45 ditë, 46 ditë, rreth 5 milion euro. Në qovë se bashkia i shpenzon këto për kompensime, bashkia nuk bën më asnjë lloj shërbimi gjatë gjithë vitit. Kjo do të thotë që institucionet nuk e kanë burimet e mjaftueshme për të bërë kompensimin, po spaku duhet të ndryshojnë mentalitetin dhe kulturën të investojnë në parandalim. Bota, shkolla administratës publike dhe menaxhimit të qeverisjes vendore, por jo vetëm, orientoni institucionet, analizoni, projektoni, punoni në parandalim. Është më mirë një lek sot se sa 100 lek nesër për të përballuar situatën. Zotja Haxhimali, faleminderit që ishe në Ekozon. Faleminderit juve. Nderuar teleshikues, kemi përfunduar këtu edhe për ditën e sotme. Bashk natën e mirë. Mos harroni të shikoni ritransmetimin ditën e martë në orën 23 në mbrëmje.